Ja sot themi për seminin e transmetimit live. Jemi këtu me profesor Kristaq Mitrën dhe në këto centi momente u kujtuam që në këtë partnership të gjatë pune me Ibrahim Muçën, një i besimit ortodoks me një të besimit musliman, të dy apostoj, Kristaqi dhe Ibrahim. Ibrahim, fix. Sa interesante paska që njëmë. Po, kam përshtypjen që Kinostudio ka qenë një vënd pune me njerës realisht modern në Shqipëri. Në këtë ndjesi kam personale. Sigurisht vënd pune, edhe kur më thua vënd pune, unë rullim për para gjitha të njerës. Njerës që kur thoshte Ibrahim Muça, na di shpia ku na ka, deri këtu. Dhe më thënë një sakrific e jashtë zakonshme, në të gjitha gjërat, jo vetëm unë. Jo vetëm Ibrahimi, po të gjithë. S'ka problem. Më pëlqen. Më pëlqen. Po mirë, po kështu është, në transmetim live. Ja. Jo. Ja. E rregullojmë. Po ishte shans, ishte. Më pëlqen shumë, bro. Ka ca njerëz që e marrin këtë klipin edhe e fusin në online, tash që i bie regjizori madh Drangjës, edhe ajo del në transmetim. Koleg, disa koleg të mi, më të rinë në mosh, do këshin vrarë mamane e tyre që të kishin një moment të tillë në televizion. Po, neve në ndodhë pa dashje. Mirë, ne po flistin për Timon, pra për aktori. Timon atëre ishte shumë i rinë, naturisht, në të gjithishim të rinë. Një film me tërmëndë, si që thash pak për para, ishim të gjithë të angazhuar, një film i vështirë. Ne nuk e morëm filmin, ne në i dha i madhi Vath Koreshi. A i tha në drejtori, ku ishim bledhë të gjithë, dhe u pyët, dhe drejtori tha, unë do t'ju mbledhë të gjithë, dhe ti do të thuash se kuj do t'ja japish filmin. Skenarin e të cilit e kështë shkruar vetë. Vathi. Dhe ne ishim urru të gjithë, nuk dinde askush asgjë. Dhe mbasi foli drejtori, pak, ngrit Vathi dhe tha, unë tha ju respektoj të gjithëve, por filmin, tha, do të ja bytë qunave të rinjë. Ibrahim Muçës dhe Kristaq Mitrë. Pati në një hungërim elegante, si në përzë, si në përtë? Jo, pati një qëtësi që jashtë pasaj e ku dëgjuan sa fjalë, po në përgjësi, ne kemi pasu një komunikim shumë të mirë me njëri tjetërin, nuk ishim ambicjet tila, këshu. Naturisht të kishte një luft të shumë normale, shumë pozitive, për të bërë filmat mirë. Në qofë se nuk kisha mundësi ta kisha në që kamerën time, dashur të shikues, unë profesioni i shkëllqyër kjo i imi se takon njerës me vlerë. Po, të gjithve që i kam pyetur, unë ka bërë shumë për shtypje, nuk ndodhë në televizion kjo. Po, në botën tuaj, Zotë Mitra, unë i dashur profesor Anagnosti, i kam pyetur të gjithë jashtë kamere, off record. Kë e kam pyetur kush regjizori më i mirë Shqipëri? Dikë e kam pyetur, është Anagnosti regjizori më i mirë Shqipëri? Dhe më ka për shumë për shtypje se të gjithë e kanë atë fuqi të brëndshme për të pohuar që pambarësisht nga vlerat individuale të ndryshme, profesor Anagnosti ishte regjizori më i mirë në Shqipëri. Kjo është edhe një qartësi e madhe pozicionimi, profesor Mitro, që mua absolutisht më pëlqen e vlerësoj shumë. Njeriu ecën me rreth dhe e kupton se kush qëndron ku. Ishte stega. Dhe ishte vendosur nështë. Mua dhe praj Ibrahimin, ne gjithmon flisnim të arim atë, të arim Gjikën, të arim Dhamon, të arim Ilkanin. Ata ishin ata që të pare tanë. Ne vinim bas tyre. Ne një gjë patëm të cilët nuk shkoj, që neve nuk studiuam jashtë. Por Dhamo bërë një gjëtë madhe, që për e them përsëri. E transferoj. Na mori dhe na qoj përsëri në akademi, dhe drejtoj vetë kursin e regjizurës së filmit. Isha unë, ishte Muça, ishte Kumbaro, Ljarja. Të katërt ne. Ne pa dashje e kaluam Timon. E pra do ta... Sepse kapë më bedin, më bedin. Absolutisht. Kështu që qëfar ju ka bërë juve, sidomos në punën e ti me Qerqizi? E mori me një përgjegjësi shumë të madhe. Dhe ne aty u trëmbëm, se regjizori trëmbet. Pa mërësi se nuk e të regonë, të rëmbët shumë regjizorin në shesh gjirimit. Regjizorët të gjithë, që nga Anagnosit gjithë, nuk flisni për filmin, kur gjironin, absolutisht asë një fjallë. Ta një digjoj unë,
në internet e gjithandej, që po bëjmë këtë, kemi bërë atë, shiko që kemi bërë, etjera, etjera. Jo, nuk flitesh fare. Si një ndjesi për të mbajtur situatën të padeklaruar, apo si një autokontrol për mos... Autokontrol për një përgjegjësi shumë e madhe, jashtëzakonisht e madhe. S'kishte pse të flisim, sepse e thot bukur Eisensteini, ekran pa kaqjet. Ekrani flet. Ai flet, nuk flasim neve. Dhe kështu që edhe miku im dhe shoku im i feminist, Floko, e mori me përgjegjësi të madhe dhe aty gaboj pak në fillim, të cilët ne pasaj e zbutëm, do më thënë nuk gjiruam. Pati një loj pjesmarje të fuqishme, do më thënë, oke. Okay. Por Luante ishte një ero, a i vinte, se dhe i vetë vjen nga Gjirokastra, nga babai është Gjirokastrit. Dhe e ndjente një loj kështu, peshe. Është peshe, nuk di si ta them, po ishte e tillë. Dhe ne bëm një pauzë shumë të madhe, do më thënë disa ditore, që u qetësua, u ambientua, shikon të tjere që të gjiron të ande këti, dhe sa e mori vetën, se ne e kuptonim, se unë e dhja timo, nuk isha, se shiko, unë kam pasu në kurs, ne kemi qënë një kurs, nuk e di, izgjedhur, nuk e di, do të them pak më vonë se kush kemi qënë. Dhe... Thuaj e tani që mos të harroj. Mos të harroj. Atere, Timo Floko, Niko Kanxheri, Lazi Sërbo, Minela Borova, Petrika Riza, Sajmir Kumbaro, Gzim Kame, Birqe Asko. Jo. Të një me? Skuadre. Një skuadre. Dhe me dy vajza shumë të mira, Veronika Todri dhe Mirketa Qobani. Mirketa Qobani që nuk plaket. Nuk plaket. Që është zhiv. Zhiv. Po pas keni qënë si që do të kishin thënë në kohën e sotme një skuadrë asash. Ne do të kalujem në një tjetër film. Jo, po do dalë të këtimo, se se mbaruam Timon. Dilë këtimo sa të duash. Kemi 22 sekonda për ta përmbyllu. Dhe filloj të punojmë, por ne kemi pasë dhe një Valentin Çani, piktor grimjor, nga më të shquarit, nga më të mirët. Ju do më tregoni parukat e Timon. Pa parukat e ti. Tre paruka. Sepse ju e dini që mashkullora ishte e gjithë në shi. Dhe një dubël bësh dhe Timua mbiste komplet... Freskine e rolit. Po, mbiste. Sepse vetë ajo lagesh e këshu, atër e ndrohesh. Dhe ky ishte një djali papërtuar. A i sot jeton në Vjenë, është një nga restauratorët më të mirë të monumenteve dhe salave të Vjenës. A i njëri. Punonte me i pasion që unë nuk e kam gjetur më në asë njëri. Faleminderit edhe një herë emrin. Valentin Çani. Valentin Çani. Çani. I jashtëzakonshëm. Ai rinte Timos mbrapa, përpara, këtej, andej, në të gjitha, nuk sa nga njerë... Dhe zoti Çani vendosi që ato mustaqet ishin të përdredhura nga lartë, apo ishte koha dhe fotografia e Çerçizit. Nuk të falë të fare. Po se i shkoj shumë, i shkuan shumë pasaj Timos. Mirë, se në fakt për aktorët tanë mund të plasim gjatë, për Timon e për shumë të tjerë, Bujar Lakon e kompani, të gjithë të tjerët, Ndryqim Xhep, të gjithë, se në rastet tila mund të bësh gafa, kur fillon për mund, se nga që duhet të duash të gjithë, ndodhin ato që ndodhin. Mirë, në filmin A Pasionata, 1983, vitë shumë i vështirë, 83, s'kishtë ndodhur 1981, vetë vrasja o vrasja e kryeministit, ishte futur në një krizë, diktatura në mënyrë të mirë fill, filmat ishin bërë zona me mina, ku mund të haje kokën relativisht kolaj. Po, kishte edhe një loj, Gjeje shtigje. Gjeje shtigje për momentin. Tek A Pasionata, luhet në piano, kolona zanore e njohur. Zanore e sonatës, të cilët e kishte përpunuar John Simoni. Nuk është të në koma se kush ka luhetur në piano, ne e shojë, dhe pastaj i përgjigjemi kësaj pyetje. Dy shok, atëre qem, të dashuronim ty, zdo mënd që njëri ndoje. Dhe s'mund të doje dy. Kushta dha këtë? Nuk e di. Kësa i thonë t'i frysh djarit kotë? Të zjarën dhe zë ti. Artur, si fletë kështu? Po thuaj ti si duhet flasë, apo e dashur mira, kështu? Por në qofë se ti kërkon të më gënjesh mua, nuk duhet gënje vetën. Ndo është edhe u mërzite. Një vajzë talentuar nuk ka si të dashuroj një djalë pa talentuar. Prandaj dhe zjo dhe gurin. Unë nuk kam se që të zjedh. Pa tjetër që atë të zgjidhje, sepse ai ishte i talentuar.
Edhe unë besoja. Besoja edhe tek e dashura, besoja edhe tek shoku, por unë budalla nuk jam. Edhe nuk lejoj që të tjerët të luajnë mbrapa krave të mi. Çallke. Atë vajzën e vogël, ma kanë gatruar. Si të kanë gatruar? Mira ma qëvejnë vajzën, një institutin e arteve është. Hajde, ordemo, hajde. Rruga e ngusht, sa do të rrotullohet, prap në rrugën e madhe të nxjerrë. Aktorët më të mëdhej të kohës, një përballje e fortë për të gjetur njeriu e ndershëm. Fiks. Njeri i cili në atë kohë kishte marrë një goditje shumë të madhe, ishte bërë njeriu i ri, i cili rezultoi të ishte njeriu i pasuksesshëm, sidomos ta marrësh nga njeriu i ri i komunizmit dhe ta çosh në kapitalizëm që të zhvishet fare nga, do të thënë, ato dy çika të mira që ka. Se budalla i trash, po jo akoma i poshtër. Ja. Do të thënë, megjithatë, kush luante në piano? Dhe pse nuk i ka dalë emri? Pse do ta në fund do ta them. Okej. Okay. Po do them pse nuk e nxorëm emrin, sepse ishte një rregull në generik, domethënë në titra. Në titra. Dhe u luftua dhe u punua që të shkruash. Dhe na than përfundimisht që jo. Kemi ndjekur këtë rregull dhe do vazhdojmë ta ndjekim. Kur ndërkohë ishte emri më i madh i pianos Margarita Kristilli. Ajo ishte që ekzekutoi. A u mërzit Bebi Kristilli që nuk i doli emrin në një formë? U duk kjo një, ashpërsie nomenklaturës momentit që të hetë një knajkësi edhe një, dhe nuk e bën detyrën njerëzore? Po. Kur ke luajtur në piano, je pianiste shumë e mirë, të mos vendosësh emrin? Ishte e mërzitur dhe në 2-3 raste mua më tha, por si që ishte Bebi me atë shpirt në math, me atë mundësin edhe me atë kulturën që ajo rezaton në çdo moment, e po ndodhin, tha, tashti, tha, do t'a pranojmë kështu si që është. Dhe nuk e tha asnjëherë, absolutisht. Pati gjatë asaj periude, ndoshta kam përshtypjen më shumë në vitet 70 se sa 80, se në vitet 80 peshonte atmosfera, po njerëzit, si që thatë, me shumë të drejtë gjenin shtigje. Vitet 70, profesor Mitro, duhet kënë qenë vitet vështira për ju, po për gjithë kolegët. Ndoshta pesha e indoktrinimit o e kërkesës indoktrinuese ishte më e madhe. Ishte e madhe, ishte shumë e madhe. Dhe si që thash, kërkonim shtigje, kërkonim mundësira, bënim atë, si thuash, që ta kapnim me dorën e djathtë, të kapnim veshin e majt, etjera, etjera. Por do t'i tregoj një rast shumë të bukur me monumentin, me atë, me bustin e Verozhës. E kishte vënë piktori i filmit në plan të parë, në bufe, ato bufet standard që ishin, tek njeriu mirë. Ishte momenti Vangjushur Gji Eva Liga. Dhe unë që bëra, i them sa im kokonës, digjo, një që kamera në më këtej, se unë pa i thënë gjëfare, i brejmi për më shikon të që përbënë, se e mori vesh me njerë. Spostove pak, dhe i them shëqyriut, më largo pak të, sepse tani, më pengon këtu dhe pasaj do ta nxjerr në planin tjetër. Në planin e parë atje. Dhe të gjithë po rinin, nuk po merrni vesh se çfarë po ndodhte. Atëherë e ndruam dhe mizanskenën, e lëvizëm boksin, se punonim me boks në brenda në dekor. Dhe e larguam dhe kur vë, më tha sa jemi, shikoje tani, tha, si e do, tha, se unë shikoja gjithmonë pa tjetër dhe shikoja kamerën. E burra i thash, tash jemi tamam. Shyqua doli nga dekori. Edhe unë e pash që doli, edhe më thotë më vonë, ore, je mirë, ti më tha mua, po si je mirë. Qa po bënë? Se qa bëra, i thash? Busti. Busti, më tha mua. Ti thash unë, tani, ne do të ambyllim xhirimin për sot, nesër, fute, në do lapë. Kështu ka qenë, po, mi disë nesh. Të shkretet ne. Profesor, duaj që të kalojmë një tjetër film, i cili është bërë në vitin 84, duaj e emrin tëndë, dhe unë do t'ju bëj juve një pyetje që qytetërisht ka një lidhje me Enver Hoxhën prapë, do t'ju bëj një pyetje konkrete dhe direkte, e cila është bazuar jo në një hulumtim, po, si që do t'kishin thënë, në Angli është bazuar në një hunch, pra në një intuit.
shohim pjesën e filmit dhe pastaj ka aty një dy gjëra shumë interesante. Ashtu që ja vlen të kesh regjisorin dhe ta pyesësh shohim bash. A e dëgjove, profesore? E dëgjova. Të kam thënë që ky muaj e përcakton gjithçka. E di. Edhe unë kam filluar të mendoj. Megjithëse emrimi im është më shqetësues. Pse unë kam të sigurt? Një vend për të bie në zëvendës ministrit nuk është e vështirë të gjendet në Tiranë. Unë do të vi aty ku të temroj ty. Pse mos vi unë aty ku të temroj ty? Po kjo nuk është kaq e thjeshtë. Ashtu? Po babaj pse është? Pse? Ti e bisedon me të këtë çështje? Po. Edhe ai sigurisht një vajzë. Kështu që unë vi pas teje. Po zakonisht shkon gruaja pas burrit. Jo. Tani edhe burri shkon pas gruas. Varet se kush është më i rëndësishëm. Pse në rastin ton kush është më i rëndësishëm? Ti. Pra, ndryqim xhepa tenton ta puth, Raimonda Bulkun, ajo është tym. Mua më thonë që janë xhiruar dy skena. Një skenë ku ata janë puthur realisht, jemi në vitin 84, nuk e di, e dini ju kush ka dhënë urdhrin preciz për ta ndaluar skenën dhe për t'i detyruar dy regjizorët që ta rigjirojnë skenën këtë herë, jo në një liqen të largët, për tek liqeni në Tiranë. Ku e dini ju këtë? E çuditshme. Unë pa e bëj këtë pyetje dhe po them, a është e vërtetë? E dhe... këtu e ta kështë gjuar nga në një antari grupit, dhe thëm, staff. Si, ma spjegoni ju këtë, jam shumë kureshtar. Kjo skena që ishte këtu e para, dhe më thëm, dialogu shumë i bukur i Nasi Lerës, duhet ta them, sepse me atër ne kemi bërë pasaj telefoni një mëngjezit e tjera tjera me Nasin, një me tërmën dhe... Buri kulturuar, kulturuar Nasi shumë. Lera, shkrimtar i mrekullushëm. I mrekullushëm. Dhe ajo skenë është gjiruar në Teliqeni. Ne xhiruam në, natyrisht, nuk ishte një puthur kështu, po ishte më tepër një këtruk. Një e puthur e vjedhur, apo një e puthur teknike? Teknike ishte, e largët, me një teleobjektiv 600, që nuk e di, ju duhet a dini se që është teleobjektivi 600, që i bashkon, i afron planet kaq tepër, sa unë jam një distancë me ju kaq një metër, duket sikur po ta xhiroj dikush nga ato, duket sikur jemi hund me hund. Është era e parë që e dëgjoj profesor, të kërkoj ndjes, nuk e di ç'është teleobjektivi 600. 600, ishte ne me atë kemi punuar shumë. Ishte në që ti jemi ndershëm deri në fund, e paska qen vlera e teleobjektivit, po un kam përshtypjen që të dy aktorët mund edhe të ishin puthur realisht. Mundet, po. Nëse, si përfundim ata nuk janë puthur, teleobjektivi 600 që i bëri të dukeshin të puthur. Dhe në atë kohë, në 84 në Shqipëri, të putheshin dy aktorë në një film, nuk ishte një ngjarje e vogël. Mos na i puthni, na thoshin. Në kinë sot. Mos na i puth. Po vinte ministri, thoshte, shikoj, keni kujdes te ky film, se shikon lexon skenarin. Se këtu më duket se do ngatrojnë në gjë, prandaj e puthra është ndaluar. Ishte normë, nuk lejohesh. Si erdhi tek ju vendimi që skena të mos futej në film dhe ajo të bëhej prap? Pra, është e vërtet që ka bërë një ndërhyrje precize në Xhmia Hoxha për shembull? Jo. Jo. Jo, fare. Jo, jo, është gabuar. Jo. Absolutisht nuk ka ndryrë. Nuk ka ndryrë. Aty ndryrën të gjithmonë Anastas Kondo. Në gazetari ka vlerë të jashtëzakonshme fakti. Dhe për mua më intereson realisht si është. Anastas Kondo ishte ai që vinte vazhdimisht, që shikonte, kontrollonte, jepte udhëzime etj. Etj. Unë do t'i tregoj një gjë të vogël me që doli në momenti kështu, te dimri fundit, momenti i gjermanëve kur gratë kthehen nga shpella dhe ikin për në fshat. Dhe ne kemi pas një drejtor kinemaje, drejtor të kinematografisë që e bënte jetën e vet në ministri, pa ai vinte vazhdimisht aty këne. Dhe më kujtohet shumë mirë, Ibrahimi po debatonte me atë, ishim në fillimet tona, kishim për skenarin, do shkonim për xhirim, do iknim në atë në dardh, edhe unë e dëgjova nga mbrapa. Edhe ai tha, shiko tha, unë kam një mendim, tha, që ato gratë, tha, mbasi të kthehen, tha, të marrin automatikët gjermanëve, tha, dhe të shlirojnë fshatin. Dhe pastaj të nisen drejt Tiranës, të shlirojnë kryeqytetin dhe të bashkohen me forcat aleate. Unë nuk e njifja këtë, se a isa kështë ardhë nga Korça. E kishin saktuar aty. Dhe... Pa mirë, është karakteristike. Më nga Korça është e nënkuptueshme. Nënkuptueshme. Vektor interesant, që duhet ishte bashkuar. Ishte e të mërshme, dhe unë i thash, pa ditu se kush ishte, i thash, po kjo është një budallëk.
Si tha, një buta allëk me briri, thash. Edhe i ka. Më vinë Ibrahimi mbrapa, më thotë, më di kush është ky? Po le ti të kush doj, thash. Po si ka mundësi më truri ti të prodhoj buta allëk të tilla, thash. Të marrin të marrin automatikë gjermanëve dhe të shpjegojmë fjalë. Çfarë ishin gjermanët? Po çfarë ishin? Po. Këto janë diskutime, është, shikoj, ky është praktikisht diskutimi popullor, perceptimi ynë, ajo që ka ndodhur realisht. Bashkimi i këtyre dy realiteteve, një realitet i krijuar në imagjinatën e njerëzve dhe ajo që ka ndodhur realisht. Kjo është një betejë të gjithë kinematografive të botës, midis imagjinatës dhe faktit. Por profesor, mbas duaje emrin tënd, i cili ka bërë përshtypjen atko, ishte një tentativë për një sondazh brenda shoqërisë shqiptare dhe problematikave që ajo prezantonte. Në atko ju keni punuar në vitin... Pati një reakcion, më falë, pati një reakcion filmi në festival. E mbaj mend që pati një reakcion. Reakcion dhe me njëre uli nga çmimi në festival e uli në çmim të tretë. Sepse erdhi një letër nga nga një fshat i Lushnjës, ku ishte ministrja, nuk e di si quhet ai fshat, nga ato volejbollistët që ishin atje, kishin organizuar këtë, që fillon të kritikon, dhe më thënë atë letër kritikohet filmin dhe u lexua letra. Dhe filmi umbi pikët, ullë në... Për profesor, kam përshtypjen që ju dhe Muça keni qenë pak si rufe pritë se ju keni tërhequr këto letrat anonime. I ke... A, o, ku e dini unë që kemë përshtypjen? Jo, them pyes. Pyes, erë pas ere keni ngrënë në një letër, kështë si dhe për të. E angrëm të ndusja dhe shtetërathimi. E cila patyshim që ndikoj, apo jo? Ndikoj... Flitesh, kur më mbaroj filmi, u folë që ky është një film, flisin fjallë aty, kapitullus. Po ne si shpatëm një shansë, adi, patim një shansë në madhë që Enver Hoxha foli në Shkodër. Dhe tha që ne kemi bërë një luftë, kini kujdesë, ne kemi bërë një luftë me një armik të fortë. Dhe filmi i fitoj me njerë të drejtat. Si me thënë, justifikoj në një kuptim faktin që nuk ishte fitus në mënyrë të pak kundërshtushme në një episod, ndoshta... Jo, në një film të tërë. Në një film të kësaj natyre. Ku ishte i shtetërëthuar dhe ku nuk piptinte asë njëri, asë një zë. Ku ishte thundra e Gjermanit plëtsisht në atë qytet. Dhe kur u folë që ky ishte një kapitullim. Dhe kjo e shpëtoj, erdi letra anonime, nga vetë, nga një kineast të brënda, erdi Mandush Miftiu, e pa filmin, por Enver Hoxha kështë folën në Shkodrë. Por a i me të drejtë, tha, që filmin nuk ka asë një problem, tha, nuk është kjo, tha, kjo është rezistenta, kjo është e vërtet, ne kemi luftuar me një armik të ashpër, të fort, të armatosur dherin në dhëmbë, dhe kjo ka ndodhur. Se kjo ka ndodhur në fjerë, ka ndodhur në fjerë kjo e gjitha. Është histori dhe skenari ishë Elena Gadares. Që pëse e dini, duhet a dini. Pa dyshim, është shumë njërë nga titrat e... Edhe naturisht ka qenë pjesë interesante, në më zgaboj, ka qenë ose një tregim, ose një novel. Novel, po që u ndryshua u shumë. Më pas, ju në vitin 87 bët telefoni një mëngjesi, dhe pastaj në vitin 90 bët një djalë dhe një vajzë, po... Plasim pak për një djalë dhe një vajzë. Në vitin 90 gjërat kishin ndryshuar. Ndryshuar. Si me thënë? Ne bëm një gabim madh aty. Unë tash i e gjykoje. E kemi biseduar dhe me Ibrahimin. Dhe thamë, pse nuk e filluam filmin 2-3 muaj më vonë? Se do kishim bërë gjërat tjera. Filluam të mendojmë. Të ndryshonim gjërat. Dhe ndryshuam shumë gjëra në skenar. Por, sepse po vinte... Ndryshimet politike, në qopse do kishin ndodhur... Do t'ju këshin lejuar juve që ta hapnit diapazonin e elementeve të filmit përfundimisht, ajo që praktikisht ndodhë sot. Si qapëm disa gjera atë, që se kujtohet ajo kërcimi math i fort aty, gjitha, ishte ndryshe fare. Dhe ne, si me pa dituri, po me diturit të madhe, se që pëndodhë, i thamë bëjni si të doni. Në bas filmit dhe skenave që juve ndodhësët ishin ashtu, por që nuk ju lejoj koha, për çështje kam përshtypjen muajsh. Po, po në muajsh ishte. Nuk pati reagim nga institucionet partijake në raport me produktin. O, ishte gjitha kaloj mirë, gjitha. Pandaj neve në erdhja i meraku madhë për vetën tonë, duke thënë që pse nuk e vënduam dhe pak, dhe të arinim që të fusim gjera tjera, sepse kishte humbur vigilensa. Prof, jemi në fund. Unë dua, ju keni... Punuar 8 vjetë në Akademinë e Arteve keni dhënë mësim. Por, ndërkohë që keni kaluar kohën duke i dhënë studentve
atë që keni ditur, dëshironi që t'ju jepnin atyre për kinematografin, ju mund të kishit punuar në kinematografi. Po. Tua të ju bëj një pyetje dhe ka rëndësi ta dim, si më thënë, në qoftë se ju personalisht, o koleg të dimensionit të përmasës tuaj, e keni të vështirë të punoni sot, bëni film sot? Jo. Cili është problemi më i madh, është që nuk gjeni paratë për filmin, për shkak? Lekët janë natyrisht lekët janë të vështira sot, sepse edhe vetë qendra shumë pak para merr nga sipër, më thënë. Pak shteti, shumë pak. Ilir Butka mundohet që të ti ekonomizoj këtë punë, por Butka është një fat që ekziston në atë institucion. Po, po, unë e kam mik, edhe kineman e njeh mirë, mundohet me të gjitha mënyrat të bëj bashkëpunime, të lidhet, sepse kinemaja s'bëhet vetëm. Do paran, do njerëzit e sakt, dhe do t'i them dhe një gjë. Nuk është kinemaja e kohës kinostudios, ku të gjithë ishin profesionist deri të karelisti. Tashi nuk ka, adi. Tashi më mirë meri nga jashtë, sepse ata e kanë mbajtur institucionin, kanë mbajtur kinostudiot, strukturën të gjithë, dhe janë profesionist. Nuk bëhet filmi, mund të kesh ti mik edhe shok, por nuk mund bëhet filmi pa njerëz që ta njohin kineman, që të di se si të lëviz, të kuptoj ty se çfarë do bësh në mizansken, të vendosin dritën tamam me tjera. Do njerëz do kinema, më fjal, nuk bëhet kot. Dhe pandaj neve kemi hezituar qoftë edhe shokët e mi, por ne do kishim bërë mirë që t'ishim futur një çik më me guxim. Në fillim u trëmbëm, pam ato punët tona kështu edhe kjo na bëri dëm. Zonja juaj, ju ka shoqëruar gjithë jetën, keni dy vajza të mira që jetojnë aktualisht në Vjenë. Kam përshtypjen që në atë shtëpi interesante, ju keni qenë jo vetëm vlonjat mjaftueshëm, jo vetëm regjizor, pra automatikisht 4, 5, 6, 8, 10 njerëz në Shqipëri, komuniteti shumë i vogël, por edhe ndoshta pak dhe jo domosdoshmërisht shumë prezent, ndoshta? Apo keni qenë i pranishëm në shtëpi fuqishëm? Si me thënë, do të duhet i thoni zonjës Mitro, bashkë me një të dua shumë dhe faktin që të kërkojë ndjesë që nuk kam qenë shumë prezent? Shiko, me tërmënd të ne s'kemi qenë herë shumë prezent, sepse, si që thashtë... Si që bëhesh? Si që bëhesh, gjithë, jo vetëm unë, po gjithë kolegë dhe mi, ne largoheshim nga shtëpi, dhe kur vinim pasaj, vinim me një madh, për fëmijët, për gruan, për gjitha. Dhe unë, në qofë se më lejoni, dua ta përshëndes gruan time, sepse ka qenë dore djathtë e imja. Dhe unë i mësova sa i kineman. Okej. Mirë. I dashur regjizor Zoti Kristaq Mitro, ishte një kënaqësi e madhe që ishit në studio. Edhe unë ju falenderoj dhe ishte kënaqësi për mua. Duart rokitja e publikut është vetëm për ju. Falenderoj. Qëndrojmë këtu që të dalim nga transmetimi. Takohemi së shpejt. Faleminderit.